Ora, jam shumë e lumtur dhe njëkohësisht shumë emocionuar që më dha mundësia të them dy fjalë për ty, edhe pse do të mund të flisja pafund për ty, për gjithë dashurinë dhe mirësinë që na lidh ne të dyjave. Ti për mua je jo vetëm një njerëz shumë i rëndësishëm, por je motra e munguar e ime. Marrëdhënie shumë e veçantë kjo jona, e ndërtuar mbi bazën e respektit dhe mirëkuptimit. Të falenderoj që më dhe dashurinë më të madhe time, Nicole, dhe faleminderit që më bëre nën të saj. Më mbushë shpirtin plot gëzim. Ka qenë një vit as pak i lehtë ky për mua, për familjen time, për familjen tonë. Megjithatë ti si një grua e fortë, si një nën e fortë, si një femër e fortë, ditët na japësh mbështetje jo vetëm mua, por të gjithë ne. Na bëre të kuptojmë se vetëm me dashuri arrim të kalojmë çdo pengesë që jeta na sjell. Faleminderit që je gjithmonë aty për të na mbushur zemrën plot me gëzim. Faleminderit që je gjithmonë aty për mua. Të dua shumë. Faleminderit. Ishte përsëri një vajzë, megjithëse rubrika është djemtë e jetës sime, nuk mund të mos i bëjmë pjesë të surprizave dhe të fjalëve të dashurisë dhe vajzat kur është fjala për të shprehur ato që ndjejnë për njerëz të tyre të afërt. Dhe ishte kunata jote? Po, ajo është kunata ime. Është motra Eugjinit? Edhe është motra ime munguar. Ma nuk më bërë një motër, po Zoti ma solli një të tillë. Edhe i them familjarëve të mi që Nicole po rritet me dy nëna, po rritet me mua dhe me të. Kemi lidhje vërtet shumë veçantë dhe... Edhe kjo frymëzuese. Frymëzuese, histori e bukur, emocion nga kunata, gjithë ky emocion, ë? Jo, e dua vërtet shumë dhe... Është motra jote e munguar, po, kështu po i quaj dhe. Nuk është kunata ime, jo, nuk e motra e quaj munguar. Në asë moment kunata, është motra ime e munguar vërtet. Bukur.